Përshëndetje për ju nxënës të klasës të 7-a. Jeni me mua Lindje Hysajn, si nxënës e gjuhës gjermane, dhe sot së bashku do të mësojmë për zeitangaben. Së bashku do të mundohemi të arrijmë këto rezultate. Të japim mendimin e vetë për çështjet që diskutohen në mësim, të shkruajmë fjali e fjalë të shkurtura dhe të njohura nga teksti mësimor. Tageszeiten. Tageszeiten sind Abschnitte, in die wir den Tag einteilen. Zum von Tageszeiten janë pjesë me të cilat ne ndajmë ditën. Tageszeiten sind zum Beispiel der Morgen, der Vormittag, pra Tageszeiten janë mëngjesi, der Vormittag është para ditë, der Mittag pas mesdita, der Nachmittag është pas dite, der Abend është mbrëmja dhe die Nacht është nata. Schreibung von Zeitangaben. Do me thonë, si shkruajmë kohët e ditës. Substantive si emra, adverben si mbi emra, dhe Zeitangaben und S. Zeitangaben dhe më thonë cilat mbarojnë me S. Si emra, Mittwo plus Nachmittag ist Mittwo Nachmittag. Si emra i shënojmë shkruajmë të madhe dhe i shohim dhe më thonë Mittwo plus Nachmittag. Mittwo Nachmittag. Arrim tek rezultati. Si folje, heute plus Nachmittag, ist heute Nachmittag, pra nuk ndryshon, ndërsa, Zeitangaben mit S, Montag plus Morgens, ist Montag Morgens. Të më thonë, po i shohim se i kemi kompozitat të cilat na bashkohen dhe tregoj një ku të ditës. Einteilung der Tageszeit. Ndarja e hapësirës kohore. Si e ndonjë? Morgens 6 bis 10 uhr. Të më thonë në mëngjes, ku ndohet nga ora 6 deri në orën 10. Vormittag nga 10, 10 bis 12 uhr. Nga 10, që në 12. Mittag 12 bis 14 uhr. Mesdita e kemi nga 12 deri në 14. Nachmittag 14 uhr bis 16 uhr, do më thonë pas dite nga ora 14 që në orën 16, Abend 18 uhr bis 22 uhr, do më thonë në mbrëmje nga ora 18 që në orën 22, Nacht 22 uhr bis 6 uhr, do më thonë dhe mbrëmje natën nga ora 22 që në orën 6 në mëngjes. Këtu i kemi marrë disa shemboj. Të morgën. Morgëns lise ish ajmë bu. Dhe më thonë në më gjësë unë e lezoj një liber. Fon 6 ua, 5-10 ua. Të mitak. For mitaks, arbajte ish im pyra. Dhe më thonë, para dite punoj unë në syrë. Fon 10 ua, 5-12 ua. Të mitak. Mesdit, mittags, treffe ich meine Freunde. Du musst sagen, mesdit und ich darf euch schocken zu mir. Von 12 Uhr bis 14 Uhr. Der Nachmittag. Nachmittags arbeite ich an einem Projekt. Du musst sagen, passdite und punoi in ein Projekt. Von 14 Uhr bis 18 Uhr. Ga ora. Gatem wege und oren tatem dit. Der Abend. Abends sehe ich fern. Në mbrëmje unë shikoj televizor von 18 ua bis 22 ua. Di nakt, nakts shlafen wir. Të më thënë natën ne flajmë von 22 ua bis 6 ua. Këtu i kemi di tageszeiten. Për shambull, të morgën, a morgën. Pas mahen wir, që ka bëjmë ne?
stehe ich auf, stehe, frühstücke ich, habe das, ziehe ich mich an, wische. Der Vormittag, am Vormittag bin ich in der Schule, zum Beispiel Paradite und jam in der Schule. Lerne ich Deutsch, mësoj në gjermanisht, esë ish majnë pauze, dhe më thënë hanë pauze në time. Ta mitak, cu mitak, kesh në hauze, në vestit unë shkoj në shtëpe, esë ish haun, ruesh mish aus dhe pushoj. Ta nachmitak, am nachmitak, mache ish hausaufgaben, pas ditë unë i bëjtë tyrat, shpile ish luajon, se e shfen, shikoj televizor. Dhe, i kemi tagës sajtën dhe qëfar bëjmë ne gjatë ditës. Këtu i kemi një ushtrim që do ta bëjmë së bashku. Pas, o në cu, qëfar shkon, i regulojmë. Am na mitak, am na mitak, formitak, und am abën. Ta shojmë se cila fotografi lidhët me cilën tagesajt, më thonë. E shojmë të parën, e kemi am nachmittag, në ndimon ora që ta dim, po fotografia e parë ka të bëjmë me nachmittag. Fotografia e dytë, besoj që e keni gjetur, është am mittag. Fotografia e tretë, am abend, dhe fotografia e katërt, am vormittag. Besoj që i keni të qarta tani më tagës sajtën. Dhe, për detyrë shtëpie, im Arbeitsbuchseite 50, Übung 9. Pra në librin e punës në faqën 50, ushtrimi 9. Me shprisën që i keni të qarta tagës sajtën, unë ju përshëndes gjenë njësine radhës.